Sonja dhe Zotrin, mirë se vini në show më argëtues të vitit. Për ju në skenë, Elvis Bubba! Hongra, veshin, burit. Ska gjotha, doktori, pa problem. Një veshta nuk ka më shumë thase 100 kalori. O, dako! Tyne tetave, ja pas kanë fut pinin tre herë, gabim. Show që theu tabut dhe lindi një traditë. O, sot thash, t'lutem një mod gjej parking, se nuk do pimo. Samarova, kët? Do t'i doli i makinu, hap veni parkimit. Robo, lene, se gjeta parkim. Elvis Bubba Show, 100 vjet shteti më i lumtur në Shqipëri.